Irani ka flotën e veçantë kundër Amerikës, zotëron delfin kamikaz për të hedhur në Iranie. Tensionet mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë marrë vëmendjen e të gjithë botës dhe mund të themi hapur se nga disa është krijuar edhe frika e një lufte të tretë botërore. Këto tensione nisën pas vrasjes së gjeneralit iranian Qasem Soleiman nga ushtria amerikane e vazhduan të ashpërsohet me hedhjen 22 raketave mbi dy baza amerikane në Irak. E teksa shumë trëmben për një luftë të tretë botërore, mësohet se së fundmi Irani ka një ushtri të veçantë. Mediat britanike shkruajnë se Irani ka një flotë delfinësh të trajnuar posaçërisht për të sulmuar anijet e armikut. Metoda e tyre sulmit është ajo vetvrase e stilit kamikaz. Delfinët janë trajnuar ushtarakisht për të hedhur në erë anijet armike duke ju vendosur eksploziv në trup. Të parët që e kanë përdorur këtë mënyrë ishin komunistët e Bashkimit Sovjetik e më pas Rusia, por tani këtë teknik e ka blerë që prej vitit 2000 edhe Republika Islamike. Kamikazët në New York thuhet se janë në gjendje të dallojnë ndryshimit midis ndërndecave ruse dhe amerikane nga tingulli i sistemeve të tyre të shtytjes në New York.